Jemi në këtë komunikim së bashku pasi zhvillimet kanë qenë tilla në politikën shqiptare dhe opinioni publik është shumë i provuar e shqetësuar për to. Në radhë parë, duke rikthyer dhe njëherë një çështje e cila ka krijuar një përshtjellim dhe një shqetësim shumë të gjerë dhe ka të bëjë me atë që quhet rrugë e kombit dhe vendosjen e taksës pikërisht për përdorimin e kësaj rruge. Edhe një herë, do detyrohemi të rimarrim këtë çështje dhe të jemi shumë të qartë me opinionin publik. Një taksë e tillë kurse si nuk duhet të fillojë aplikimin e saj në asnjë mënyrë. Ka disa arsye të jashtë shumë të mëdha, të cilat e bëjnë të pamundur aplikimin e një vendimi të tillë. Së pari me të gjitha, kjo rrugë është ndërtuar nga shteti shqiptar me paratë dhe e paguar nga taksa paguesit shqiptar, cilët vazhdojnë sot e kësaj dite ta paguajnë. Së dyti, një arsye madhore është rruga nuk ka përfunduar ende. Së treti, koncesionarët nuk janë ata që kanë ndërtuar rrugën, po janë ata që kanë marrë në shfrytëzim rrugën. Pra, ndryshe nga gjithë koncesionarët kudo në botë, të cilët marrin për sipër ndërtojnë një rrugë nga fillimi deri në fund dhe më tutje pastaj mbledhin të ardhurat për të rikuperuar atë që kanë investuar, kjo rrugë është ndërtuar e tëra me kontributin e shtetit shqiptar dhe siç referohet thash dhe njëherë tjetër nuk ka përfunduar. Së treti dhe së katërti, shqiptarët vazhdojnë të shlyejnë sot me taksat e tyre përdorues apo jo përdorues të rrugës, me qeveria ka këtë vizion që përdorusi duhet paguaj, pa janë duke shtyrë akoma 300 milion euro kredi. Një kredi shumë e rëndë, por e cila që e domosdoshme për këtë rrugë. Së pesti, rruga e kombit nuk është dhe nuk mund të arsyetohet si një rrugë ku numrohen makinat që kalojnë, po si një rrugë me një impakt ekonomik të jashtëzakonshëm. Kam theksuar dhe në sallën e kuvendit dhe kam kënaqësinë ta theksoj për shkak të prezencës tuaj shumë të respektuar, që është 7 fishuar bilanci tregtar falëse rruge, është 5 fishuar turizmi dhe 1.300.000 turist kanë qenë në një vit në Shqipëri nga 1.800.000 banor që ka Kosova, duke mbajtur volumin kryesor dhe peshën kryesore në turizmi shqiptar. Gjithashtu shkëmbimet tregtare të gjitha formave dhe të karakterit ekonomik kanë potencuar së tepërmi ekonominë e të dy vendeve. Dhe kjo rrugë do vlerësuar për gjithë të impakt të përgjithësuar të cilin e dëmton shumë me këto taksa dhe nuk e përmirëson. Së fundi është qesharaket, mendojmë, dhe do doja të kisha dhe vëmendjen tuaj të madhe në këtë pikë, që mbas komunikimeve shumë të mëdha dhe spektakolare të një show të vërtet të neveritshëm nërmjet të takimet mes dy qeverive, konstatojmë një mas e cila kontestohet për shumë drejt nga gjithë qeveria kosovare, më së fundi dhe presidenti Thaçi ka folur për këtë çështje, të një ministra kosovare, gjithë spektri politik, dhoma kombëtare e tregtisë Kosovës, biznesmen, blokim të rrugës së kombit atje që ju i njohur me këto gjëra, pra një taksë e cila ka shkaktuar një reagim shumë negativ në Kosovë. Pyetja e madhe është, ç'bën këto ky kryeministri i Shqipërisë që bën këto mbledhje spektakolare? Për çfarë flas? Për çfarë komunikoj? Rasti i taksës ishte për dhënë të kuptojë edhe një herë mirë që këto mbledhje kanë qenë një show, nuk kanë prur asgjë. Unë do t'i bëja një thirrje shumë miqësore kolegëve qeverisë Kosovës, mos i bashkohen më këti dimensioni të shëmtuar dhe qesharak të këti komunikimi për të bërë thjesht e vetëm shohën e Edi Ramës, cili përveç shohën nuk prodhon asgjë tjetër, por të jemi konkret në gjëra që bëjmë. Cili është përfundimi? Përfundimi është ky: kjo taksë nuk duhet filloj aplikimin, kurse si. Kjo taksi duhet të nështrohet gjërësisht dhe gjithë çështja mënyrën si do administrohet rruga e kombit, një analizë të re, ekonomike të thelluar për gjithë efektet që ka. Së dyti, e detyruar duhet jetë konsultimi me të gjitha grupet e interesit, cilët janë ata motorët ekonomik që përdorin pikërisht rrugën. Së treti, duhet ketë një qasje të integruar për këtë çështje midis qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë.
pasi qeveria e Kosovës për aksin Prishtinë-Morinë, nuk ka vendosur taksa dhe në mënyrë shumë të drejtë e racionale, është shprehur publikisht se po vlerëson me shumë qetësi edhe kushtet ekonomike shoqërore dhe ekonomike për vendosjen e saj. Pasi, ju e kuptoni fare mirë që kushtet ekonomike shoqërore në cilat vendosin këto taksa janë të ndryshme nga Evropa të cilës i referohen në mënyrë të vazhdueshme. Po e cila edhe për këto edhe në këtë drejtim ka aplikuar dhe aplikon taksa shumë më të ulta se sa taksat për rrugës që aplikon vendi më i varfër në Europë. Konkluzioni përfundimtar është ky. Kjo qeveri e cila si duket ka bërë llogari, mirë thot një analist kosovar Dastit Pallaska, si duket nuk po i shkojnë ca gjëra nuk po shkojnë mirë me tregtinë e drogës dhe përpiqjet e tyre ku rikuperoj parat me taksën e rrugës. Dhe ky konkluzioni analistit kosovar është besoj më i drejtë për këtë situatë. Kjo qeveri e cila ka zgjedhur vetëm të dërmojë njerëzit me taksa, të një vendi ku që ka pagën mesatare më të ulët në Europë, që ka niveli me të ardhurat më të ulta në Europë, një vend me varfërinë më të madhe në Europë, një vend i cili ka emigracionin më dramatik nga të gjithë, përfshirë dhe atë më tragjikun që është nga 7 deri në 17 vjeç, përpiqet të aplikojë dhe një taksë të tillë. Ndaj duhet një qëndrim krejtësisht tjetër i taksës dhe jashtë këtij kësaj analize dhe kësaj bashkëndarje me të gjithë komunitetet e interesuara dhe me komunitetet që jeton zonë në veri lindore, drejt për drejt interesuar në lëvizjen atë rrugë, jo thjesht e vetëm me historitë që do negociojmë me koncesionarin, sikur koncesionari është ai që i bën favor shtetit, në një rrugë shteti ka paguar 1 miliard ca euro që i kanë ndërtuar vet. Pra, në tërsinë e saj, ky ishte një operacion i shëmtuar, i dështuar dhe antiqytetar dhe antiekonomik për Shqipërinë dhe Kosovën. Besoj do të mbahet mend si veprim më i shëmtuar që një qeveri shqiptare mund të ketë bërë ndonjëherë. Unë desha të qëndroj pikërisht në këtë gjë dhe jam i hapur edhe për një çdo pyetje apo interesim tuaj për një çështje tjetër që ju mendoni. Qoftë ju keni një pyetje. Protesta që është paralajmëruar është një protestë drejtë. Ne e mbështesim, nuk e udhëheqim këtë protestë. Është protestë e qytetarëve, si qytetarët janë dëmtuarit kryesor. Ne kemi pasur, besoj, transparencën dhe kurajën e qartë që t'ia themi publikut qartë dhe prerë që në fillim, ndërkohë kur gjithë tjerët heshtnin, që kjo është një padrejtësi shumë e rëndë, shoqërore dhe ekonomike për xhepin e qytetarëve. Dhe si e tillë duhet refuzuar, dhe është momenti për ta refuzuar fort, pasi nuk mund të jemi qeveri arbitrare dhe apo një popull i cili mund të shtypet si çdo mendon ky kryeministër, dhe sikurse ju e dini edhe se si ky e krahason popullin e tij. Ju keni dëgjuar bile që për fat të keq ky kryeministri i patësip ka bërë një krahasim nga më të rëndët, nga më vulgarët në sallën e parlamentit dje, duke krahasuar popullin shqiptar dhe shqiptarët deri me organin gjenital mashkullor. Ky, i cili ka nisur karrierën e tij lakuriq, si duket ka planifikuar ta përfundojë atë lakuriq, dhe është e qartë që nga një analizë edhe mjekësore, përveç analize politike, ky krahasim që ka bërë me popullin i shkon vetëm njeriu në këto mijëra vjet të ekzistencës së një populli, ai ka pasur në mend vetën dhe është ai i tillë dhe i barabartë me krahasimin që ka bërë. Dikush do thoshte pse e bën këtë krahasim? Dhe pse flet me këtë vulgaritet të neveritshëm ky kryeministër? Arsye shumë e thjeshtë. Përgjigjen e jep Konrad Adenauer, i cili thotë: "Zoti inteligjencës i ka vënë kufi, kurse idiotësisë jo." Dhe idiotësia pa kufi mund të thotë gjëra të tilla. Ndaj dhe çështja e rrugës kombit është psikologjia për të nështruar, poshtruar dhe për të rrjepur shqiptarët deri në lekun e fundit. Dhe as më shumë, dhe as më pak. Duke aplikuar thashë njëherë taksa rruge më të larta se në vendet më të zhvilluara të Europës.
Pra, të njëjtën taksë që paguan një europian i cili merr të ardhurat 20 herë më shumë se shqiptar, një shqiptar që merr 20 herë më pak paguan më shumë se ai. Kjo është një gjë shumë e thjeshtë e kuptuar. Ka asnjë kosto për buxhetin. Arsye shumë e thjeshtë. Shqiptarët paguajnë taksa, të cilat vetëm taksa e qarkullimit që përdorin për karburantët, e cila është vënë me arsyen kryesore për mirëmbajtjen e rrugëve dhe është mbi 120-130 milion euro. Është një taksë mjaft për të përdorur, nëse nuk grabitet, nuk vidhet, nuk përdoret për qëllime të tjera, nuk përdoret për sokak të cilët ushtrohen plakat nga 20 herë, apo për ngritje kullash si në Korçë, apo për 1000 vanitetash idiotë të kryeministrit. Pra mund të përdoret fare mirë atje tek rruga, që do duam ta përdorim ekonomi, çdo parat popullit dhëmb edhe e përdorim siç duhet. Pra atë shkak të asaj taksi ju dini që kemi karburantin më të shtrenjtë në rajon. Dhe ju dini që zonat, shumë zona kufitare nuk furnizohen me karburant në Shqipëri, po furnizohen në Maqedoni apo në Kosovë. Dhe kjo është e turpshme. Dhe mbas kësaj gjë, kaq të rënd, ti vësh një taksë tjetër popullit, është akoma më rënd. Ndalja s'ka asnjë lloj problemi, pezullimi s'ka asnjë lloj problemi, është akt i parë dhe minimalisht i përgjegjshëm që mund të bënte qeveria. Por të dhënë të kuptojë që ajo nuk është ndarë përfundimisht deri në fjen e fundit, sepse ajo ndarë është në 99%. Po kjo do ishte ndarja përfundimtare me popullin e vet, që ajo ka marrë përsipër ta qeverisë. Dhe thash edhe një herë tjetër, pa një analizë të thellësishme nga e parë deri në fund dhe pa konsultuar me të gjithë grupet e interesit, pasi përbuzën e grupeve të interesit, pa ata që vënë lëvizje ekonominë, vënë lëvizje interesat e mëdha ekonomike, financiare, tregtare, kjo taksë nuk mund të ecte përpara. Pasi tashmë jemi në konflikt të madh, qeveria është në konflikt të madh me grupet e interesit. Jo më larg nga dje, kryetari i dhomës amerikane tregtis tha qartë që me këto nivele taksash që rriten vazhdimisht, do shikojmë edhe opsionin për të larguar nga Shqipëria, dhoma amerikane e tregtisë. Pra, kjo qeveri ka hyrë në konflikt të egër me të ardhmen e jetës ekonomike shqiptare. Investimet huaja nuk ka, taksat rriten në mënyrë të jashtëzakonshme, varfëria thellohet dhe migracioni shtohet. Ky është ekuacioni para cilit ndodhen shqiptarët, i cili është një cirk vicios që vetëm i shkatërron ata. Kjo sot e do përgjigje, jo nesër. Dhe qofse nëse qytetarët janë atje me shumë drejtë, të gjithë do jemi atje në atë në protest, është pikërisht për të thënë stop një qeverisje e cila i pi gjakun deri në fund edhe njerëzve të varfër. Thash një herë tjetër, janë shumë njerëz për shumë motive personale, familjare, si quajnë përdorus rrugë, i kanë gjetur emrin përdorus. Jo, më rruga është mënyrë jetese. Në rast kundër, çfarë do bëjnë shqiptarët? Ai që s'përdor rrugën, duhet të pagojë taksa. Ai që s'përdor rrugën duhet të qarkulloj në një shteg dhish. Se këto koncepte ka ky. Një mendje marr këtë gjithë flet. Ky është një kompleks i madh ekonomik ose shoqëror, ku të gjithë pagojnë taksa dhe taksat administrohen në mënyrë më të kujdesshme të mundshme. Pra, kemi karburantin më të lartë dhe ndërkohë kemi edhe një taksë rrugë nga mbrapa. Të tjerët kanë karburant më të ulët se sa ne në Kosovë. E tjera kanë një rrugë të përfunduar në standarde shumë të larta. Ju keni pas mundësi të udhtoni në atë rrugë e nuk kanë taksa. Dhe mendohen gjere gjatë. Dhe dy qeverit sot janë një konflikt të jashtëzakonshëm, duke filluar nga presidenti i Kosovës, sepse mas janë mbledhur 20 herë, do kanë ngrënë lakror këtu, lakror atje, ku diun se çfarë, nuk kanë folur për një gjë themelore që është komunikimi në një rrugë ku komunikojnë mirë njerëz. E keni dëgjuar edhe një të fundit, tha edhe ky ministri i energjetikës që s'di çfarë. Është këtë investimi patriotik, tha. S'është investim patriotik. Është investim geostrategjik. Për kulturën e rënuar që kanë, mendimi për të lidhur Kosovën me Shqipërinë me një rrugë të tillë, në rrugë sa më të gjerë, më komunikuese, ka qenë që në kohën e Austro-Hungarisë. Pra ka qenë mënyra se si geostrategjikisht është vendosur këto dy territore, e kërkonin këtë rrugë. E filloi studimin e vizibilitetit dhe idenë e rrugës nuk e filloi qeveria, as Sali Berishës, as kjo damdha qeveri që kemi, por ka filluar që qeveria e qeverisë nga Fatosnanë në 2003. Atëherë është bërë studimi i vizibilitetit. A kemi pas një taksa majko për të bërë atë rrugën, se kështu i vunë dhe emri, me gjithë se majko arrej atin qeveri e stetë. Po, pra do thotë, rruga ishte jo patriotike, po ishte geostrategjike. Pra ne gjeneroj 7 fishim bilancesh, ekonomit madhe, shumë
Mira njerëz në Shqipëri që kanë struktura turistike mbahen fal turistëve që vijnë nga Kosova dhe të gjitha këto që kanë patriotizëm. Po, janë këta patriotët e ruajtjes parave, kanë thënë dhe dje, pra të grabitjes parave janë patriotët e grabitjes parave. Këta janë. Këta nuk e duan Shqipëri. Prandaj e bëjnë këtë gjë. Tjetër? Rrugë më legjitime, më të vërtet, më reale, se sa reagim mbar popullor, nuk ka. Pasi rruga është në takt është konflikt me qytetarët, dhe qytetarët janë ata që mbajnë këmbë shtetet, janë ata që votojnë politikën, janë ata cilët ngrënë institucionet e një vendi, dhe ai është gjykimi më i madh që mund të bëhet. Është më i fort gjykimi qytetarës se sa gjykimi i çdo gjykate. Po. Jo, nuk ka asnjë përgjegjësi LSI për këtë punë. Në vitin 2015 është bërë një draft i parë, ju e dini. Dhe deri në 2018 Shqipëria nuk ecin në rrugën e një Shqipërie normale, cila do të rriste të ardhurat ekonomike, do të zhvillohej ekonomikisht, do lulëzonte sikurse qeveria thoshte e fliste, por ora në gremin e qeverisë e një qeverie dhe të një qeverisje dhe të një ekonomie të drogës dhe të kanabisit. Thënë tillë, shqiptarët u rënuan, shqiptarët me mira ikën në Europë si emigrant, pra me fjalë varfëria dhe rënimi iku, i gjithë konteksti kur filloi të diskutojë kjo punë, rezultoi të ishte një kontekst i ri ku nuk pati lulëzim, por pati rënim. Në rrethana të tilla sigurisht mbahen qëndrime të tjera. Qeverit kanë detyrë të eksplorojnë gjitha llojet e mundësive, por kur treguesit ekonomik janë të tillë që ta lejojnë që të ecësh përpara me një zgjidhje të caktuar, mund të ecësh, por kur ekonomia përfundon në ekonomi kanabisi, tashi, thash dhe njërë tjetër, një kolegu juaj në Kosovë thot, me qënë se i duket po bie ekonomia e kanabisit, thot, po vënd taksen për Kosovarët. Kjo duhet të shqetësojt gjithë dhe ju, sepse tashmë kundra kësaj takse, gjeografia demografike, pra populli që reagon kundra kësaj takse, fillon nga Konispoli, përfundon në Gjakov, përfundon në Prishtinë, pra jemi tani më janë 5 milion shqiptarë që reagojnë kundër kësaj takse. Nuk janë vetëm shqiptarët këtu. Në një pyetje tjetër? Ju faleminderit shumë për pranimin tuaj.